mos puf dejan, duke qartë zi se çifti i tretë në heshtje Amos dhe Dea janë në komfortin e tyre dhe duke tashmë se po shijojnë çdo gjë të bukur në marrëdhënien e tyre së bashku. Ndër të tjera ditën e sotme i kap marrë një puthje Deas në shtrat dhe kjo ka patur shumë reagime në rrjetet sociale dhe është pëlqyer shumë nga të gjithë. Duke tashmë se ata të dy kanë një kimi mjaft të mirë me njëri tjetrin, edhe pse nuk e pranojnë ende që janë një çift i mirëfillt, ato shkojnë shumë me njëri tjetrin dhe ndihen mjaft rehat. Kjo gjë e bën atë të jetë një çift unik pasi nuk krijojnë debate në sy të banorëve të tjerë.